Në kombëtare do të luhet ndeshja e futbollit mes Shqipërisë dhe Gjeorgjisë e vlefshme për Ligën e Kombeve. Ne do të lidhemi direkt tani me kolegun tonë Endi Tufa. Endi, përshëndesim. Cilat janë të rejat më të fundit dhe si pritet të luajë kombëtarja jonë? Përshëndetje atëherë, siç e dini tashmë stadiumi është krejtësisht i zauruar, rreth 21500 tifozë do të jetë pranishëm këtë mbrëmje të sotme këtu në stadiumin Arena Kombëtar, ku do të zhvillohet kjo ndeshje e dytë e Ligës së Kombeve, sigurisht fitoria në ndeshjen e parë më datë 7 ndaj Ukrainës të Çeki, ka dhënë një lloj entuziazmi, një lloj shprehje dhe besueshmërie skuadrës për të bërë diçka më tepër në këtë fazë të Ligës së Kombeve. Kujtojmë që si Shqipëria ashtu dhe Gjeorgjia mendoshin si dy skuadrat me koeficientin më të ulët, paktën sa i përket parashikimeve, duke qenë se ishte Ukraina dhe Çekia dy skuadrat në letër më të forta, por që të dyja skuadrat u mundën pikërisht nga dy skuadrat që do të luajnë sot këtu në Tiranë. Kështu që mund të themi ka një pritshmëri shumë të madhe sot, luajn dy skuadrat të cilët kanë fituar të dyja ndeshjet e para. Kujtojmë që Gjeorgjia ka fituar 4-1 me Çekin, ndërkohë që ne arritëm të mundim me rezultatin 2-1 Ukrainën. Për sa i përket formacionit, nisur nga fakti që kemi bërë një paraqitje mjaft mirë në ndeshjen e parë në Prag përballë Ukrainës, edhe trajneri ka besuar po të njëjtës 11-çe e vetmi ndryshim është Arber Hoxha, i cili do të startoj sot nga minuta e parë në vend të Qazim Laçit, pjesa tjetër e skuadrës, duke fituar nga Strakosha në port, më pas Kumbulla Ismaili në qendër të mbrojtjes, Hysa Imitaj nga krahët, dhe në mesfush me Bajramin Aslanin dhe Ramadanin Asani, Hoxha dhe Manaj do të jetë në krye të sulmit. Një pjesë e formacionit ashtu si edhe në ndeshjen e parë të kushtëzuar nga dëmtimet, por që mendohet që do të kemi relativisht një paraqitje mjaft mirë. Ky stadium ka qenë ndoshta pika më e fortë, ka luajtur rolin tifozeria si lojtari 12 edhe në eliminatorët e Europianit të shkuar, kështu që shpresojmë edhe këtë mbrëmje të sot në të bëjmë diçka më shumë, të marrim një fitore ndoshta pse jo përballë Gjeorgjisë, dhe sigurisht nëse do t'ja dalim. Kujtojmë që kjo është ndeshja e fundit për sa i përket këtyre ndeshjeve të Leshës Ligës të shtatorit, më pas do të kemi menjëherë dy ndeshje jashtë ndaj Çekisë dhe Gjeorgjisë në muajin tetor, por që gjithsesi deri atëherë na duhet të presim për parë se çfarë do ndodhë të mbrëmje të sotme, por që jo të gjithë kanë patur fatin të jenë sot në këtë stadium për të ndjekur nga pranë në përfaqësuese, kështu që gjithë ata që nuk kanë patur mundësi do të kenë mundësinë të ndjekin patjetër në digital drejt për drejt këtë takim mes Shqipërisë dhe Gjeorgjisë.